Në kohën kur i koordinu me të, ka qenë në listë të zezë të Shtetet Bashkuarat Amerikës dhe i kërkuar ndërkombëtarisht nga institucionet e Kosovës. Pse duhet me folë me të? Pse duhet me folë me të? Kjo është pytja. Pse levizja vetëvendosje duhet me folë me të? Çka përfaqëson levizja vetëvendosje në këtë rast? Cilat janë vlerat që përfaqësohen? Cilat janë vlerat institucionale? Cilat janë vlerat demokratike? Cilat janë vlerat kombëtare? Cilat janë? Hajde t'i flasim cilat janë vlerat. Hajde diskutojmë. Hajde diskutojmë cilat janë vlerat. Apo janë vlerat e rënave dhe të pashtrimeve? Apo janë vlerat e shpitjeve? Pro, vlerat e demokracisë, vlerat e institucionalizmit, vlerat e patriotizmit, vlerat e të shëtëberjes. Ato jo vlerat që i përfasojnë nga këtu. Jo vlerat e rrugaqërisë, jo vlerat e këti rrugaqë që fletu ma shmine. Cilë është vlerat e këti rrugaqë? Cilë është vlerat e këti rrugaqë? Vlerat e paftyrësisë. Këtu duhet më përfasu institucionalizmi. Këtu duhet më përfasu patriotizmi. Këtu duhet më përfasu shteti Kosovës. Këtu duhet më përfasu interesat e shtetit Kosovës. Jo këto gjukë, jo kjo gjukë këtu. Jo kjo sjellje këtu. Jo kjo sjellje këtu. Prandaj nderuar deputet, i nderuar kryetari i kuvendit, po shkojmë atje ku nuk duhet shkojmë. Është fatkeqësi. Është fatkeqësi për Kosovën që sot kemi një turm entuziastësh që duar të rokasin një fatkeqësi kombëtare. Koordinimi me një terrorist është fatkeqësi kombëtare. Në rastin më të lehtë, nëse jo koordinim për tradhti kombëtare. Dhe nuk duhet ti duar të rokitet një fatkeqësi kombëtare. Me këtë fjalë, po e mbyll fjalimin tim, me këtë çardhje më të thellë të një entuziazmi primitiv mbi një fatkeqësi nacionale qytetarëve të Republikës Kosovës. Faleminderit.